Zoti ministër, zoti ministër. Keni munguar për disa kohë dhe nuk e dim se ku keni qenë, në çfarë shërbimi dhe çfarë keni bërë. Ndërmore një turne në Europë dhe e tham me guxim që gjetëm mbështetje të fuqishme nga gjitha Europa për të kaluar këto probleme që tashmë i kemi nëpër këmbë ne shqiptarët. Cilat janë këto probleme? Por si harishi më i madh që dua t'i japun sonte në këtë natë vit të ri popullit të Tiranës është pikërisht për problemin e bovillës. Do zgjidhet problemi i ujit të pishëm? Patjetër, gjetëm mbështetjen e disa shteteve të fuqishme të Evropës për çështjen e bovillës, sigurisht për ujin, që uji të vijë sa më i pastër, sa më i kulluar, sa më i filtruar, vendosim që tubët kalojnë nga bovilla në Korenë e Jugut, Tanzani, Bolivi, Bulgari dhe të vinë këtu në Shqipëri. Pra mund të themi publikut të Teuta televizion që do të ketë ujë Tirana sot e tutje? Pa tjetër, jo vetëm Tirana, por në mbështetur në këtë projekt, qeveria jonë garanton që përveç Tiranës të ketë ujë të bolqën Skrapari, Biles Biles dhe Madagaskari. Sa i ke gjelet? Qim do ti? Te! Kapi him! Sa i ke kërgja? Ky e ka 25.000 lek! Po këtë tjetër? Këte ke 75.000! 75? Se këto! Po të shikur janë të dy i sojre? E, so ti? Se pa pyet mu? Oje. Ky 25 që, ky e rritë më shpi, e ka mu shy me durët e mija. Po ky tjetëri? A, ky tjetëri në rësha ky? Ky s'ka hona si ditë më shpi, e ka morë bukën me vete për ditë. Për pësere, ku pas që shku kërë? Ky dhe. Ky s'kallon një tim pashku! Se ka rësë heri e ti, hapër rrë e ty. Ma se rrif kotë, se nuk hesën ky. Qërë që thot? Thot, nuk luj komët, po se më ktheo pare që fatos në anë. Mo! Thank you.
dash edhe prap të Plagën, kena marrë pensionet me umushmine me hori drejtë, duke ju. Të shi si fillim, do t'i bish, plagë si sup, ha? Sup. A, sup, e mu i biftek. Mësë dhe për herë dy, do t'i bish, plagë si biftek, e mu sup. Falim, të si me e tjela për jemë. Këtë drejti, për t'i si është puna, i palë dhomë kena. Sa vdekë kjo, e? E, di ishe që do vdiste. 100 heri pa ta thonë. Mos e bo, mos e bo, mos e bo. Pse më kështë bo një kjo shkreti? Bodalaj. E ka krujt vetë, ka dalë dje kam shio borrin. Ka hek plenat e? Ere? Po ne, këto plenat po në manjallë.
Allë ty, mos mërzi. E hys. Fun. E pas e blet viçin, ha? E kam blet do zanati, ti di. Marçko, Marçko. E valla. Kur do më there? Një jetë zi. Jore. Po. Ktheu, ktheu ti marrësh 2 kg. Me sa ke kilen? Me 7000 lek. Aha. S'ma ba gjepi. Pse? Pensionist. S'ma ba gjepi. E po tash. Oj. Hapo i qi, të shi të me there? Të shi. Ti fusit për shnet me përzjallmi, e? Et moshat keqen hysa. Miru pakshim në dyjo. Si po duket kushtetuta? Po më pëlqen shumë. Ka nene shumë të goditura. Ti, nëne, hane, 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 zbrazi! Si qujtë, si qujtë? Unë qujtë Tigje! Tigje? Po! Pa shpëtove pas ka emrin e mamasajve, po ty si qujtë? Me thonë drejten. Ha! Po të më qujtë, mu më qujtë Arif. Po gjithë lagja, më thret Tigje. Ti dile moje, ti dile, je kuaj.
nuk e mundu. Etsa, etsa. Laci, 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 Më falni, t'ju pyes, ky zotëria çfarë është? Artist? Artiste? Që artisti, më ja? Mirë, deputet? Jo, më ja, deputet, jo. Më falni, po mos është në një shkenstar? Jo, më qa shkenstari? Po çfarë është atëherë? Ky është firma Gabi. Jetë, ne kemi të regu. Qaj punum në italianit 39-ën? Ha? Ndet. Ndet? Pa. Që të tregoj kjo? Kjo të regoj që poplu jonë është trim. Pa, përse, po, misë sokoli. Ha? A i vuni gjoksin topit. Taman. E që të regoj kjo? A pra, jo trim. Kjo të regoj që poplu jonë është trim, trim, trim. Ketë drejt. Ashtu. Po Gjermoni? Erë këtu gjohet, sa janë të zo? 800.000, 900.000, e shekë 1 milion. I bëj zap. Jamafi? Jamafi? Që të regoj kjo? Kja të regoj që poplë jonë është trim. Po pëse? Iz boletini? A e thirëm lëndër? Pa. Shkoj, ja hojën gjithë armatimet, po. Ashtu. Vini mrena? Që tha? Qiri pisjollën. Që të regoj kjo? Ska burë nërët që armatohë shqiptarit, dhe? Kja të më thamë pra që poplë jonë është trim. Trim. Ka i 100.000 rase për të regu që poplë jonë është trim. Ashtë trim? Dëgjuat emisionin, heroizmi i popullit ton në shekuj. Njefti kush është e? Si jo se njo. Ajo është kriminili me rëzikëshëm. Kemi 6 mujë që e kemi shpalë në kërkim. Thank you.
Mos u shqetësoni, mos u shqetësoni. Ju ka ngre tensioni. Doktor, nuk është në e tensioni, po më është ullë pensioni. Shopona, mund më qokolemoni. Pse bin që vëjtë, që t'i thëmë kësajmë që... Një gjokëtot, një gjokëtot, babi, një gjokëtot. Fillon fushat e zgjedhjeve. Regullë? Pastaj? Pastaj, gjithë partit bëjnë programin e vetë. Ashtu, njërëzit lezën programin. Edhe tak, fusin votën kë kutinja. Futën votën kë kutinja, fiton një parti. Kjo parti që fiton, bënë qeverin, bum! Bjën qeveria tjetër, he? Atere pra, kjo parti që ka bo qeverin, fillon punën, kjo tjetër, kësht, iku, hypi qeveri, bjën qeveri, kështu më nodhën gjithë botën. Babi, di e zumë rënacak, ti rënë. Jo, jo. Pse rënë? Jo, mërënë. Ti dhu që qeverit bjën gjithë botën. Po! Unë Amerikë, pse nuk bjën qeverit? Ik, babi, ik. O, si zemra babit, pa në Amerikë, oh, dhe kësha babi për ty, nuk binë qeverit në Amerikë, se në Amerikë nuk ka ambasadë amerikane. Ato mund t'jen edhe lëndë helmuse. Jo, e për krytë fëmijëve një. Jo, mëre. Po e dini gjikote fund ka plasë krimi kundër njerëzimit. E di, kam një gju. Kini ju, a? Kam një gju. Meri shishtë edhe hajde dhe mund të bëjmë analizat. Shiko! Do të bëjmë analizat dhe ato do t'jisin se qa jam, pa se për qovë. E, që më gjetë mu me lajë. Qovë, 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 qovë. Po t'ka kap një një... Pa qovë për thash, ma të shirë. Hajde. Po gjaje, herë, që ke kje e qesja? Qumë është? Hikë se hongre!
Do një dhe gru si fëstan, po së për më shumë menja. Vërë, më të shukani. Sa i ka qimi këtë fëstanë? 250 euro. 250 euro? Po këtë tjetër i këtu? 270 euro. Po këto mbatjet, sa i keni? 3.000. Qa bani, ma qa bani, ma me këto qmime? Ora, ju të rektarit, por në qmim një me këto qmime? Qa bani? Pa qa të bani tjetër ju? Ju, keni ngejt fustanat, keni ullë breket. Atmosferë në gëzushme të natës së vitit të ri, kemi qef të sjellim për para jush një temë tepër prekupante për popullin ton, siç është ai i qarmatimit. Kemi dalë në dyqanet e Durrësit për të bërë një sondazh se çfarë kanë mbledh këto fëmijë të lumtur të gëzuar tonët për këtë natë vitit të ri. Gëzuar? Gëzuar dhe jo. Për shumë vjet vitin e ri? O, të keqen sa e mirë që ke. Që ke bleti për vindëri? Thanks. E këzofsh. Falenderi. Pja për pysim dhe i fmi tjetër. Se ke e mërin ti? Tani. Gëzuar vindëri. Gëzuar. Që ke bleti për vindëri? Pistolet. Pistolet. E këzofsh. Falenderi. Ja, po del dhe i fmi tjetër. O, të keqen gjagjë se i bukur gjegë. Gëzuar vitin e ri. Po ti që ke blitë për vitin e ri? Automatik. E këzofsh. Një kukull e bukur. E pyt gjagjë i Fadili. Që ke blitë për vitin e ri? Dy granata. E këzofsh. Që ke blitë për vitin e ri? Një mitrolostron, 12.7. E këzofsh. E blitë i gjanë për vitin e ri? Kalash. E këzofsh. Përndit. Ja, për sëri, vazhdojmë pytit. Gëzuar, zemër, për shumë vjetë. Gëzuar. Ke blejt lodë për vindëri? Po. Qa ke blejt? Antitank. E këzofsh. Ja, pra, të dashë për teleshikues, edhe problemit te për transition qarmatimit, po i vjen fundi. Një të lumtur dhe të trashëgohen. Faleminderit. Si ndihet çifti në këto momente? Është dita më gëzuar e jetës tonë. Edhe një pyetje për dhëndrin. Urdhëroni. Çdo detyrë keni vënë vetë sonte? Sonte? Do të marr pushtetin me dhunë. Kajde, moj vapona të në mosipshi, gjesë të me manga. Gjore, leta si të lëzë, kajde, moj vapona të në mosipshi, gjesë të me manga. Gruri u bë për të
korë, fashis i shkoqet në dorë. E hëgjëm në dasmë të mde bure që e dhe lakrorë. Doktor Slozani Laci. Hot kitchen e gosë dhe qajës. Ma së gëndi kotë, nuk e zë gjumë i gjajnë, po së fikët vritët. Ndodhemi në autostradë ku ka ndodhur një aksident, po mbrinde makina e ministrit.
Sa po mbriti vetë zoti ministër në vendin e ngjarjes ku ka ndodhur aksidenti, zoti ministër. Emër të Teuta Televizion, dëshirojmë t'ju bëjmë një pyetje. Shpesh herë ju keni thënë në televizionin ton që do të ndërtohen mbi kalimet për të evituar aksidentet. Sa po ka ndodhur një aksident? Është vërtet. Pra ne bile erdhëm me paqeshtin në terren. Përsa i përket pyetjes juaj, çdo gjë është realizuar. Domethënë, ne kemi bërë përpjekje dhe më duket se kemi arritur në finale. Janë siguruar gjithë fondet e duhura për këtë punë, ashtu që ti ruajmë jetën e qytetarëve. Më falni, është e treta herë që e thoni këtë gjë. Po, këtë radhë është përfundimisht e kryer, sepse na janë ofruar dy firma të fuqishme japoneze, Think Philly, Lamontsu, me qendër në Vor. Jemi kap me një fondacion tepër të fuqishëm që me një emër në botë si që është Titanic. Një emër që mbytet? Po, dhe qendrën e kanë në zejment Lezhës. Pra janë gjitha gati. Tendrat janë, fondet janë, ne nga minuti minuti edhe nesër mund të fillojmë. Po çfarë pengon që të ndërtohen mbi kalimet për të evituar aksidentet? Ne presim edhe diçka të vogël. Të vogël? Po. Ç'është kjo gjë e vogël? A mund t'ja sqegoni publikut ton? Presim që në këtë autostradë të ndodhin edhe 27 viktima. Kryt gjithë dhe më kështë e morë mali. O, babo, duhet hapi qik televizori. Lene mërë televizori, ne kemi arë në pikë, duhet televizori, thot. Për të pra se kam fillu lajmet. Lajmet, lajmet në kanë arë majtë hunës, mërë. Për e se s'ti gjoti. Qërë? Sot ke lajmet dalunën e... Del ti e... Qërë? A, s'mu qëtë menja? Ja. Shifër. Komunikat për shtyp e drejtorisë së rendit. Drejtoria e policisë njofton se sot u kap në flagrans i shumë kërkuari Fadil H. I kërkuar prej më shumë se 6 muajsh, shtetasi Fadil H. u kap në flagrans së bashku me 3 kg e gjysëm eksploziv, 12 pushk, 3 bomba, 4 raketa tok-tok, si dhe shumë materiale të tjera luftarake. I shumë kërkuari ju dha për ndjekje penale organeve të prokurorisë. Ere, a tha shqip dalun? Refugjat, refugjat, refugjat. Refugjat, tu ke ne? Po. Po ne po jam masin të gjithëre. Shumë gabim, shumë gabim. Shumë gabim, ju nuk duhet rikni, ju duhet rini këtu. Po pse? Sepse thohet që në vitin 2000 do përmyset bota. Edhe? Kështu që ju e shpëtoni. Po pse shpëtojmë ne? Se ju jini 200 vjetë mrapa. Ne 200 vjetë mrapa, e? Po, jo vetëm 200 vjetë mrapa, pa jini edhe 50 vjetë anash.